Dola këtu dhe lexova në respekt atyre që dëgjojnë, sepse e konsideroj shenjë respekti për përgatitjen përpara një eventi të tillë, një interpelancë, dhe shenjë përgjegjësie, jo se kam harruar të flasë, zoti Maliq. Edhe në ndërhyrjen e dytë prapë, u mundova të kap në gjë kështu me të shënoj në gjë çfarë the, po është vështirë të kapësh një linjë, sepse nuk e linjë, je aq kreativ, sa që nuk kapesh dot. Nga makina, tek kanabisi, tek rësheni, tek ku diun se çfarë. E me qëmë sëve përmende rëshenin, besoj që rëshenin një fëmirë, ke shërbyrë sa kohë atje, të palavdishme, dhe uroj që historit e rëshenit mos të bënë asnjëherë publik, sepse do t'ju frenojnë daljen këtu në këtë foltore, në qofë se do të dihen ashtu si që di unë. Dhe me qënë sëra fjala tek vetingu, ju si ish punojnë si policisë shtetit, ke një fatë madhë. Keni mundësin të përfitoni një veting gratis, sepse për ish punojnës dhe policisë shtetit, ligji parashikon që mund të bëjnë vetingun dhe mund të certifikohen për të thënë shqiptarëve që kush jemi, se the do flasin personalisht. E keni këtë mundësi dhe ju rekomendoj të bëjnë një veting në mënyrë që të thoni shqiptarëve përse jeni larguar dyherë nga policia shtetit. Dhe cilat ka qenë arsyet? Sa i përket çështjeve të tjera, që ishin të panumërta, unë do t'ju them vetëm kaq, që shifrat dhe treguesit objektiv janë ata që na bëjnë reale dhe besueshëm. Se për të bërë hartime dhe për të bërë fantazi mund dalë kushdo këtu. Shifrat janë ato që ju përmenda me përgjithësi dhe prandaj i shkruaj. Okej. Ju lutem zotë ministër, edhe juve dhe zotit Maliqi u lash jashtë periudhave, duhet të jemi rigorozisht me kohën. Ju lutem mbyllen i ajtia. Mirë, unë do të them kaq, vetëm se shifrat që janë prezantuar, i kemi prezantuar të shkruara për të qenë të verifikueshëm, për efekt përgjegjësie, se fjalët i merr era e shkruara mbetet, dhe prandaj e kam shkruar interpelancën për të qenë të kapshëm publikisht nesër pas nesër kurdo. Këto janë shifrat dhe sfidoj me shifra, sfidoj me dokumenta dhe jo me hartime. Faleminderit. Zoti Maliqi, një minutë gjysmë. Një me syze nuk e më poshtë do të atë që ka sytë pishës i Shqiponjë. Zoti Ministër, në mirë ditë, me qenë se më thatë, po, është e vërtet që jam kërcënuar nga Agim Pepa dhe kam arrestuar në bashkëpunim me forcat e policisë Lezhës. Agim Pepa që u vrau komisar Malushin që bashkëpunonte me drejtus policisë dhe sot është me burgim të përjetëshëm. Jam larguar nga policia shtetit dyherë, pasi kanë denoncuar një drejtor policie të lidhur me mafjen dhe me krimin dhe u dënuar 7 vjetë, me kërkesën time, jam larguar në 2005-ën sepse ju futa politikës me kërkesën time, kur të duash erën tjetër të i bje të dy shkresat që kam ikur me kërkesën time. Nuk do merem me rezultatet, por du të them, zoti ministër, jeni mirë, rini urtë, ishala ju mbajnë, ju ka prishur karrigja shumë, nuk do merem me ato të tuat ku ke qenë komandant i regjimentit dhe i ke dhenë vlezër të tu, tre ish reparte ushtarake i ke privatizuar në Marikaj, në Vorë, edhe këtu dhe depo ujë në Kamës, apo për në një shpi në Lalës, por kjo është, ma le dhe 30 sekunde. Dhe së gjë kam. Kështu që kur të duar, zotin minister, me ata përralla dhe me ata që ke aty, ma di në një drejtu sa ty ta ka marë në makinë penga Jagim Pepa që është me burgim përjetëshëm, kështu që rri urt, sepse nuk e i zotit të drejtosh rëshenin, asë lezhën, asë ministrin, nuk të pjo drejtori përgjishëm, nuk të pjo sekretari përgjishëm, madje po të eqin, të kam bajtu një ministrë kukull dhe po të përdorë. Uroj, mos kesh fatin e Sajmir Tahiri, cili të pakën është socialist. Përëndet.